Mbledhi këtu në kryeministri të gjithë vrasësit e Shqipërisë, të gjithë trafikantët e Shqipërisë, të gjithë tegmarësit e Shqipërisë, jaj pashpresë, më mirë, dorëzohu, më mirë, prano qeverinë teknike, hapi rrugë vendit dhe të ecim përpara. Leri përpjekjet, ti e pengi krimit, a e dëgjuat, vlezër dhe motra, akuzën që i bëri Sajmir Tahiri të nesmen, tek Balili, tha Tahiri, nuk jam i filmuar unë, po je ti e Dirama, dhe absolutisht është e vërtet, prandaj dhe sot, i vinë të nëroren, i bidhur tjesht se dimërora të ta bëjmë atë nëroren e, shumë shpejt, prandaj, më mirë, thirrja arsyes, çadër është çadër lirie, çadër paqe, çadër mesazhesh qytetare, dëgjoj dhe largohu. Largohu se do të krejmë me lecka.